Trupa inspektuese e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit gjatë monitorimit në qarkun Korç, në njësi të tregtimit të produkteve të mishit, mishit të pulës dhe të vezëve, ka konstatuar disa subjekte në cënim të sigurisë ushqimore për tregtim të ushqimit të pasigurt, në mungesë gjurmueshmërie, etiketimi dhe afat të kaluar të përdorimit. Nga kontrollet e kryera në disa subjekte u konstatua hedhja në treg e ushqimit të pasigurt për konsum, tregtimi produktit vezë pa vulën përkatëse dhe të paetiketuara, mungesë e sistemit të gjurmueshmërisë, tregtimi produkteve ushqimore me afat të kaluar përdorimi, si dhe ushtrimi aktivitetit i papajisur me licencën përkatëse. Për shkeljet e konstatuara, trupa inspektuese e AKU-s vendosi 11 masa administrative gjob me vlerë 2.100.000 lekë të rinj, si dhe u bllokua sasia prej rreth 20.000 kokravez dhe produkte të tjera ushqimore të pasigurta për konsum. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit siguron konsumatorët se do të vijojë me monitorime dhe kontrole në të gjithë vendin, në zbatim të ligjit për garantimin e sigurisë ushqimore dhe mbrojtjen e shëndetit.